Një pikë postare ka rënë prej grabitjes gjatë natës duke u gdhire Entja në Durrës. Dy persona ende të pa identifikuar kanë thyer derën dhe kanë hyrë brenda, por nuk kanë arritur të marrin asgjë. Hajdutët kanë tentuar të hapin kasaforton, por pasi nuk e kanë dalë dot, e kanë nxjerrë jashtë me qëllim që ta marrin me vete. Në këtë moment ata janë pikasur nga një banor i zonës, i cili ka njoftuar menjëherë policinë. Përpasoj grabitësit janë kapur në flagrancë, por identiteti i tyre ende nuk është bërë i ditur.